Do ta nisim këtë emision në fakt me një histori e cila ka përfshirë të gjithë mediat më prestigjioze në botë. Mënyra e organizimit e një prej skuadrave më vrastare në botë, grupit Wagner. Violeta dhe Ljubov Prigozhina, nëna dhe bashkëshortja Evgeni Prigozhin, janë të sankcionuar nga Bashkimi Evropian, fill pasi nisi lufta në Ukrainë. Ata, rrjedhimisht, janë të ndaluar edhe nga Shqipëria. Prigozhin ka lindur në Shën Petersburg në 1961 nga një nënë ruse dhe një baba ebre. Është diplomuar në një shkollë me konvikt në sportin atletikës. Në 1979, kur ishte vetëm 18 vjeç, u dënua me kusht për vjedhje në Leningrad, Shën Petersburgun e sotëm. Në vitin 1981 dënohet me 12 vjet burgim për grabitje, mashtrim dhe përfshirje së adoleshentëve në krim. Kryen burg për 9 vjet në një ndër burgjet më të rënda në Bashkimin Sovjetik. Ishte në shkatrim të plot. Krijohet fati i tij. BRSS shkatrohet. Në 90-ën del nga burgu, krijon një rrjet me tatin për të shitur hot dog në Rusi. Prigozhin është kriminal i lindur por i zgjuar. Në vitin 1997 i frymzuar nga restorantet ujore në Paris, Prigozhin rimodelon një varg të ndryshkur në lumin Vjatka dhe krijon një restorant lundrues që e pagëzon New Island dhe që shndrohet në restorantin më luksos dhe më të adhuruar në gjithë Rusinë. Në vitin 2001 Prigozhin personalisht i shërben ushqim Vladimir Putinit dhe presidentit francez Jacques Chirac. Presidenti George W. Bush në 2002-shin në vizitën e tij në Moskë kërkon të njëjtin shërbim. Në vitin 2003, Putin feston ditëlindjen e tij në New Island dhe krijon një miqësi me Prigozhin, e bën të besuarin e tij. Kompania e Prigozhin, Concord Catering, merr qindra miliona kontrata qeveritare për të ushqyer fëmijët e shkollave dhe punonjësit e qeverisë. Në vitin 2012, merr një kontratë për të furnizuar ushqime për ushtrinë ruse me vlerë 1.2 miliard dollar për një vit. Disa nga fitimet nga kjo kontratë pretendohet se janë përdorur për të filluar dhe për të financuar agjensinë e kërkimeve në internet. Prigozhin ka një avion privat dhe një jat 115 këmbësh. Fondacioni Antikorrupsion akuzoi Prigozhin për praktika biznesi korruptive dhe se furnizonte me ushqime të cilësisë së dobët shkollat e Moskës. Prigozhin ishte në prag falimenti. Putin e ndihmon, e furnizon sërish me para dhe i kërkon të financoj një grup mercenarësh ushtarak të njohur si grupi Wagner, i cili përfshihet në aksione të ndryshme si kontraktues ushtarak privat. Sulmi i parë kryesor i Wagner, pa mbërritur në historinë e Ukrainës, mbetet sulmi ndaj forcave kurde të mbështetura nga SBA në Siri në një përpjekje për të marrë një fush nafte. Wagner pëson 10 viktima, ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës ju përgjigjen me një fuqi ajrore. Por Prigozhin rri më këmbët, shtyhet më tej, shkon në çdo burg të Rusisë dhe manipulon çdo të burgosur të dënuar rënd. Kjo është video ku Prigozhin ndërton ushtrinë e tij të re. Lumi dhe kriminalët më të njohur rus pranojnë të nënshkruajnë kontratë me të në këmbim të lirisë. Ata mbeten gjithmonë pengje të Prigozhin. Pas kësaj grupi Wagner lufton në Ukrainën lindore me forcat proruse e më vonë tenton të shkatërrojë njeriun që e ndërtoi. Prigozhin, me urdhër të Putinit, vrau 3 gazetarë të rusë që kritikonin qeverin. Por të shmangur dyshimet, i ekzekutoi ata në Republikën Afrikës Qendrore në vitin 2018. Prigozhin është një vrasës, jo një politikan. E megjithatë dyshohet se ka financuar dhe drejtuar një 10 kompanish, duke përfshirë kompaninë e quajtur Internet Research Agency, që akuzohet se ndikoi në zgjedhjet presidenciale të 2016-s në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Evgeni Prigozhin është djali i cili ja doli. Ai vinte nga një familje e varfër, ose le ta quajmë e mesme e varfër në Rusi. Është simboli që shumë djem rus më herët, por edhe sot, thonë se ai na përfaqëson ne. Problemet familjare, problemet me drejtsinë, sipërmarrjet që ai bëri, burgu që ai ishte,
aktiviteti i tij i biznesit dhe arritja deri në majat më të larta të pushtetit në Rusi. Të bëhesh mik me Putinin, si pas shumë rusve dhe po të lexosh studiues të ndryshëm rus, po të lexosh Novaja Gazetën, një gazet e pavarur ruse, le të themi, por gjithashtu edhe Moscow Times, një gazet tjetër e mirë që flet për çështjet në Rusi, aty do të vëresh se arritja më e madhe që një djalosh apo që dikush tjetër dhe një grua mund të ketë në Rusi, është që të futet në rrethin e afërt të Putinit. Dhe Prigozhini ja arriti kësaj gjëje. Nga një person i cili kishte probleme brenda në familje, nga një person i cili kishte probleme me drejtsinë, nga një person i cili përfundoi në burg, kreu dënimin e tij, del jashtë dhe bën gjithçka për t'u pasuruar. Ai shkon deri në rrethet më të larta të pushtetit. Sot mund t'themi me bindje se ai është një ndër oligarkët më të fuqishëm rus. Është mënyrë filozofie. Është mënyrë se si mund t'i blesh një personazhi burgun. Të dalësh nga burgu duhen para, të dalësh nga burgu duhen avokat të fortë. E kush i ka ato? Përveç biznesit dhe krimit të organizuar, askush tjetër. Grupi Wagner u shfaq për herë të parë në Ukrainë në vitin 2014, ku mori pjesë në aneksimin e Krimes. Grupi ishte gjithashtu aktiv në vitin 2014 duke luftuar me separatistët e mbështetur nga Rusia në rajonin e Luhanskut të Ukrainës. Dmitri Utkin, një ish ushtarak veteran i luftës së parë dhe dytë çeçene, ishte themeluesi i grupit. Origjina e emrit Wagner duket e panjohur, por zërat spekulativ thonë se emri i grupit vjen nga shenja e thirrjes së vet Utkinit, Wagner, dhe i dedikohet kompozitorit gjerman Richard Wagner, të cilin Utkin thuhet se e ka zgjedhur për shkak të pasionit të tij për Rajhun e tretë. Wagner ishte kompozitori i preferuar i Adolf Hitler. Njerëzit që kishin punuar afër me të raportonin se Utkin kishte tatuazhe naziste. Udhëheqja e grupit Wagner në fakt është pasuese besimit vendas slav, një lëvizje e re fetare moderne. Të gjithë dyshonin se në të vërtet nuk ishte Utkin kryuesi, por dikush tjetër. Biznesmeni rus Yevgeni Prigozhin, i quajtur kuzhinieri i Putinit, mbështeste me financime Wagnerin. Prigozhin mohoi çdo komunikim me Wagnerin deri në shtator 2022 kur ai pranoi se kishte krijuar këtë grup. Prigozhin e pranoi në këtë forme grupin e mercenarëve. I pastrova vet armët e vjetra, i zgjodha vet jelekët antiplum dhe gjeta specialistë që mund të më ndihmonin për këtë. Që nga i moment, më 1 maj 2014, lindi një grup patriotësh i cili më vonë u quajt Batalioni Wagner. Deri në momentin që Prigozhin pranoi drejtimin e Wagnerit, batalioni ishte i gjithë me ish ushtarak. Si një ish i burgosur për më shumë se një dekadë, Prigozhin e kishte kuptuar burgun se çfarë do të thoshte. Ai zgjodhi pikërisht të burgosurit për të ndërtuar Wagnerin e ri. Wagneri, de facto, grupimi i mercenarëve që funksionon në pikat ndryshme të globit, në Afrikë, në Siri, por gjithashtu edhe në Ukrainë tashmë, është një organizatë mercenare e cila nuk njihet nga kushtetuta ruse. Është pak sa evazive mënyra se si funksionon Wagneri. Ka dy operacione kryesore që kryen kjo organizatë mercenare. Është operacioni i parë është mercenarët dhe luftrat e ndryshme që Rusia kërkon që të mos ngjyej duart me ushtrinë e saj, dhe në krahun tjetër është konsulenca për çështjet sigurisë dhe të mbrojtjes. Ajo që ne arrim të kuptojmë është se me sasinë dhe kapitalin që arriti të krijonte Prigozhini, me miqësinë që kishte me rrethin e afërt të Putinit, mori rreth 60 apo 70% të personave që ndodheshin nëpër burgje, cilët mund kishin apo mund të mos kishin përgatitje ushtarake, por nuk kishin asgjë për të humbur, dhe këta persona kryenin operacione speciale në pika të ndryshme të globit. Një pikë tjetër e rëndësishme e Wagnerit është edhe konsulenca e mbrojtjes apo konsulenca për çështje të sigurisë. Janë ish efektiv të KGB-s, ish efektiv të organizmave të tjera të sigurisë në Rusi, të cilët mund të kenë mbetur pa punë, dhe më pas Wagneri është një organizatë e cila i punëson. Wagneri ka një deviz
për aq sa mundemi të lexojmë. Plaçkit vrit dhe mos lë asgjë mbrapa. Është nga organizatat mercenare më të frikshme dhe krimet që ata kanë kryer kanë bërë që të shpallen në listën e zezë të shumë vendeve perëndimore, nga media të ndryshme perëndimore dhe nga krimet që ata kanë kryer, nga videot që janë bërë publike. Ajo që ka mbetet mbrapa, pasi Wagnerat kalojnë në një territor të caktuar, është tejet e frikshme. Burgu do para, burgu do vëmendje, burgu do që të ruesh, të gjitha kushtojnë. Njerimi ose varfëria ekstreme në thelb mundon shoqërit në mbar botën. Për te ndikimit negativ në mirëqenje dhe dinjitetin e përgjithshëm të individve, shërben gjithashtu si një terren pjellor për krimin. Marrëdhënia midis varfërisë ekstreme dhe krimit është e shumë anshme dhe e ndërlidhur, duke formuar një rreth vicios që përjeton sfida sociale, ekonomike dhe sidomos individuale. Varfëria ekstreme çon në krim dhe thekson nevojën urgjente për zgjidhje gjithëpërfshirëse për të thyer këtë cikël. Mundësia e një pagë, një nga faktorët kryesor që lidh varfërinë ekstreme me krimin, është mungesa e mundësive ekonomike. Kur një individ i caktuar i rritur në varfëri, shpesh lufton për të gjetur një punë fitimprurse. Jo vetëm ka paqëndrueshmëri financiare, por dhe dëshpërim. Kjo ja krijon mjedisin ku individet kanë më shumë gjasa të drejtohen aktivitetet palishme si një mjet mbijetese. Vjedhja, trafiku i drogës dhe prostitucioni janë aktivitetet e zakonshme kriminale që lindin për shkak të mundësive të kufizuara për gjenerimin e të ardhurave legjitime. Mungesa e shkollimit. Varfëria ekstreme kufizon aksesin në arsim cilësor. Pa arsim, individët përballen me barriera të rëndësishme në sigurimin e punësimit të qëndrueshëm dhe çlirimin nga varfëria. Si rezultat, disa mund të përdorin sjellje kriminale në përpjekje për të përmirësuar rrethanat e tyre ose për të shpëtuar ciklit të varfërisë. Mungesa e arsimit rrit gjasat që individët të përfshihen në aktivitete kriminale si një rrugë alternative drejt gjetjes së financave. Mungesa e shpresës. Varfëria ekstreme të çon në marginalizimin social dhe zhvillimin e komuniteteve të izoluara dhe të privuara. Këto grupe shpesh vuajnë nga ndjenjat e mungesës së shpresës dhe të largimit nga shoqëria. Kur një individ ndjehet i shkëputur dhe i përjashtuar, ai zhvillon pakënaqësinë, zhgënjimin, që mund të shfaqet tek ai sjellje kriminale si një mjet për të shprehur ankesën e tij, për të kërkuar fuqizim. Mungesa e rrjetit të mbështetjes sociale dhe ndikimi negativ i presionit të bashkëmoshatarëve përkeqësojnë më tej gjasat për një aktivitet kriminal të dhunshëm. Abuzimi me substancat. Varfëria shpesh ndërthuret me kujdesin e pamjaftueshëm shëndetësor, kushte nën standardet jetesës, akses të kufizuar. Sfidat që rezultojnë të shëndetit fizik dhe mendor kontribuojnë në një rrezik në rritje të abuzimit nga substancat dhe varësisë. Abuzimi i substancave nga ana tjetër nxit sjellje kriminale, pasi individët përdorin aktivitetet palishme për të mbështetur varësinë e tyre ose për të gjeneruar fonde për të bler drogë. Cikli përjetësohet pasi pasojat e sjelljes kriminale shpesh përkeqësojnë çështje shëndetësore dhe përforcojnë dizavantazhet ekonomike me të cilat përballen individët e varfër. KÇK. Varfëria ekstreme dhe krimi ndajnë një marrëdhënie komplekse dhe të ndërvarur, duke formuar një rreth vicioz, të cilën do të përpiqemi ta shpjegojmë në disa mënyra, rreth krimit ordinar, krimit organizuar dhe më tej. Rusia aktualisht që ne flasim, do doja të parafrazoja Winston Churchillin, është një gjagjëz brenda një gjagjëze, brenda një gjagjëze. E këtill ka qenë kurdoherë. Është si një puna e një matrioshke që ka një matriosh tjetër, që ka një matriosh tjetër. Për ata të cilët e shohin nga perëndimi. Ka autor të ndryshëm, Anna Applebaum, Mark Galeotti, apo dhe studiues të tjerë cilët janë rusë vet, kanë jetuar për një kohë të gjatë në Rusi dhe flasin për Rusin. Ata e njohin më mirë se kushdo tjetër. Stalinizmi, putinizmi, leninizmi, carizmi, janë të gjitha sisteme që Rusia i ka krijuar. Janë të gjitha sisteme të cilët kanë vulën ruse.
Së fundmi, putinizmi ka një vul tjetër, është një regjim tejet hibrid. Në qofë se do të kërkojmë tek Putinin ndonjë një lloj filozofie, në qofë se ndikohet nga Dugini apo nga Primankovi, në qofë se ndikohet nga Hegeli apo nga Kanti, është tejet e gabuar, thonë studiuesit e politikës ruse. Putinizmi, si pas tyre, është thjesht oportunizm. Putinizmi është thjesht pragmatizm. Gjejmë një problem diku në botë dhe ne do ta amplifikojmë atë lloj problemi për të përfituar sa më shumë që t'jetë mundur Rusia. Zmadhohet tema se edhe me anë të shërbimit sekret rus, imazhi i Putinit në përbot. Ku ka diçka, detyrimisht janë rusët. Dhe kjo, si pas autorve të ndryshëm perëndimor, i shërben Rusis. Pra po flasim për një regjim hibrid, autokrat, gjysëm diktatorial, gjysëm tiranik. Dhe në këtë lloj mënyre, regjimi putinist, si pas shumë autorve që merren me studimin e putinizmit, ka disa hierarki. Rreth vitit 2001, Putini po bënte një humor në Lubjanka me miqtë të tij politikanë në një mbrëmje të vitit të ri. Atë që na that e arritëm. Po fliste për infiltrimin e KGB-s në strukturat shtetërore. Putini mbetet një KGB-ist. Putini gjithashtu, sipas disa amerikanëve, shihet si shahist. Por studiuesit e politikës ruse thonë që ai është thjesht një judoist. Nuk është një mastermind ku ka një strategji të madhe dhe gjithçka ndodh në çdo cep të globit, ai arrin dhe e di llogarin se ku është duke shkuar. Jo, është thjesht një judoist. Fuqinë që ka tjetri mundohet ta përdorë në dobi të vet. Në çastin që sheh se ka një problematik brenda sistemit, në çastin që sheh se kundërshtari ka një dobësi, një judoist si Putini, një ripizi, gjithnjë kap rastin, kap çastin dhe të mund duke shfrytzuar edhe dobësi. Rrethi i parë i pushtetit është KGB-ja ose aparatçikët e KGB-s. Vlen të theksojmë për shembull Nikola Patrushevi, i cili ka qenë shefi i Putinit kur ky ka qenë eksponent i shërbimit sekret rus KGB. Sot, ai e bën Putinin të duket i moderuar me atë çka thot dhe me atë çka vepron. Shohim disa prej statistikave të cilat mund të na çojnë derivate të tilla. Se si janë procedimet e fundit penale ndaj personazheve të tillë. Si përfitojnë ata nga mundësia për të dalë nga burgu? Lajmet e arrestimeve të grupeve të vajzave që punojnë kryesisht në qendra masazhesh të kthyera në shtëpi publike të paligjshme janë më tërheqëset nga publiku shqiptar. Ndjeshmëria vjen si rezultat tërheqës i grupeve të caktuara të shoqërisë. Tre vite më parë, policia arrestoi në një nga këto qendra një studente, e cila punonte si rezultat i mbijetesës. Shoqëria e kaloi si objekt argëtues as pak shqetësues. Për te historisë së kënaqësisë seksuale, prostitucioni mbetet në Shqipëri si një formë krimi ende. Vepra penale kundër moralit dhe dinjitetit. Ky është seksioni i kodit penal. Ka tre nene ku përfshihet aktiviteti i prostitucionit. Neni 113, prostitucioni. Neni 114, shfrytëzimi prostitucionit. Dhe neni 115, mbajtja e lokaleve për prostitucion. Më shumë se 100 procedime penale ka Shqipëria në vit për to. Për gratë, gjykatat tregojnë gjithmonë të mëshirshme dhe i dënojnë shpesh me kusht, ose gjatë vlerësimit të masave të sigurisë lënë arrest shtëpie. Nxitur kjo edhe nga historitë dëshpëruese të varfërisë, ose gjendjes në cilat ndodhen, numri më i lartë i procedimeve për vepra penale kundër moralit dhe dinjitetit, absolutisht i është regjistruar në prokurorinë e shkallës parë Tiranë. Shpeshherë gjenden edhe vajza 9-18 vjeç. E në tablon shqiptare vjen edhe Alma, personazhi që ka mbërthyer të gjithë Shqipërinë, gruaja në videon seksuale të kryetarit të bashkisë Kuksit, Safet Gjicit. Aktualisht në gjendjen e arrestit shtëpiak. Vet media është e përfshirë në dhjetra histori me të, ndërsa kur u procedua penalisht vet, vajza u trëm. E gjithë historia mbetet se Alma u përdor dhe tani duhet burgoset. Alma nuk është vejusha e zezë. Alma është e divorcuara e përdorur.
Në njëherë të arrestuarit i kemi në lagjet tona. Në njëherë i kemi në qytet. E si ambjende shqiptare, shpesher ja udime dhe pasurin. E kur marin avokatët më të mirë dhe më të shtrenjtë në këtë vënd, ngrejmë gjithmonë dyshimet. Si i gjeti? Shqipëria ka një mënyrë totalisht ndryshe nga çdo shtet tjetër, për sa i përket mënyrës së daljes nga burgu. Ndonjëherë të gjithë mendojnë se për një krim të caktuar do të kalosh një kohë të gjatë në burg, duke u referuar dhe gjendjes së vështirë financiare. Çuditërisht, avokatët më të mirë në vend dhe rrjedhimisht edhe më të shtrenjtit zgjedhin të mbrojnë personazhe të vegjël në botën e krimit, ose edhe me të ardhurat ekonomike vërtet të vogla. Aty ngrihen dyshimet. Në Shqipëri avokatura po ecën me ritme teje të shpejta. Sot pothuajse mund të përcaktosh dënimin e një vepre penale pavarësisht kush është i akuzuari, vetëm duke u njohur në një çështje me emrin e avokatit mbrojtës. Disa prej tyre kanë përqindje teje të lartë për sa i përket çlirimit nga akuzat e rënda të individëve të caktuar. Sepse kur del nga burgu në Shqipëri, nuk je për luftë, je për të vazhduar atë që le kur hyre në burg. Filozofia Prigozhin është një filozofi thjesht mafioze. Bli i tjetrit hallin, bli i tjetrit burgun apo dënimin. E thjeshtuar në një histori shqiptare si një filozofi krimi, është e thjesht. Kur ai i rekruton ja bën të qartë, jeta jote do jetë 50 me 50. Flasim për shtëpitë e barit në Britaninë e Madhe, ku është një ndër aktivitetet më të dendura të 5 viteve të fundit i krimit shqiptar. Cila është filozofia e krimit? Është e thjesht. Dikush të paguan rrugën deri në Britaninë e Madhe. Ti nuk ke para. Je në një lagje të kryeqytetit apo të ndonjë prej qyteteve të tjera. Mund të jesh edhe në burg. Kur ti shkon në Britani, je minus 25.000 pound që është paguar për ty, plus shërbimet e tjera ndihmuese, nëse ke qenë në një burg herë tjetër apo jo. Kur uan shtëpinë e barit, nuk është humor apo batut, siç jemi mësuar shpesh ta trajtojmë. Jo, sigurisht, nuk është 50 me 50 si lufta e Prigozhinit, por ti ruan me armë shtëpinë e barit sepse mund të sulmohet nga dikush. Aty je i armatosur për ta mbrojtur atë. Dhe rrezikon jo vetëm burgun, por edhe jetën. Kjo është filozofi krimi. Vetë anglezët e quajnë skllavëri moderne, edhe pse dikush mund të shpëtojë në ndonjë rast nga ky ndikim. Gjithsesi, është e vështirë të shpëtosh nga borxhi. Vetëm kur ti shlyesh të gjitha mund të shpëtosh. Nëse brenda borxhit kapesh sërish, borxhi thellohet, e thellohet e vazhdon më tej. Amnesty International i cilëson burgjet ruse ndër burgjet më të frikshme në të cilat ti mundet që të vuash dënimin. Korrupsioni është tejet galopant dhe kushtet janë tejet të vështira. Po të lexojmë që nga koha e Stalinit apo e Leninit, kur të internuar të ndryshëm dërgoheshin në Siberi dhe thjesht atje liheshin, dhe kjo ishte një formë burgosjeje në natyrë, le ta themi, ku ti nuk kishe se ku të shkoje, sepse kishe me mira kilometra vetëm tajgën dhe tundrën siberiane, me mira kilometra vetëm gjallesa të egra dhe kafsh. Dhe kësisoj, ti ngeleshe në këtë burg të stërmat që mund të quaj Siberi. Dhe prej andej lind një prej mafjeve më të rrezikshme, Vori Rus. Nga tajga dhe tundra siberiane, nga kushtet e ashpra të sigurisë, nga mungesa e shtetit, dhe vetëm me instiktin për të mbijetuar, lind Vori Rus. Shumica prej tyre burgosen. Burgu në Rusi është në kushtet më të rrepta të mundshme. Organizatat e ndryshme ndërkombëtare, duke cituar në këtë lloj rasti Amnesty International, flet për kushte të cilat janë tejet të vështira. Një i burgosur do të bënte gjithçka për të dalë nga burgu. Tentativa për arratisje nga burgu janë të pakta. Pse? Sepse ti vritesh me njëherë dhe ekzekutohesh. Çfarë ndodh brenda në burgjet ruse, të gjithë e dinë, sepse dokumentaret janë të shumtë, por pak gjëra dalin në publik. Sepse në çastin që ka një sherr, në çastin që ka diçka që ndodh brenda burgut, ai që është më i dobti, normalisht që e humbe tejen, por humbe dhe jetën mbi të gjitha. Në qoftë se ti ke para brenda burgjeve ruse, mund të jetosh si mbret.
Ata të cilët nuk kanë asgjë për të humbur, janë të gatshëm që t'i bashkohen çdo lloj organizate, dhe pikërisht Wagneri këtë bëri. Me mira të burgosur, shkojnë dhe bashkohen me Wagnerin. Kanë përfitime ditore, sigurimi jetësor është tejet i madh në qofse ata humbin jetën në betejë, dhe familja e tyre jeton mirë. Në këtë lloj rasti, të burgosurit, të cilët nuk kanë asgjë për të humbur, kushtet në Përburgje janë tejet të vështira, ata bashkohen me Wagnerin. Ç'a ndodh kur nuk kujdeset? Ka vrasje. Ka disa raste të tilla në Shqipëri. Kur ai që ka harruar të çojë disa para për të shpëtuar nga burgu, bie pre e hakmarjes ditën që ti lirohesh. Por në Shqipëri vrasjet janë me pagesë. Studimet tregojnë se vrasjet me pagesë në Shqipëri arritën kulmin e tyre në fund të vitit të shkuar. Për një periudhë 12 mujore u kapën dhe u ndaluan 14 organizata të vrasësve me pagesë. Shqipëria nuk hyn në rang listat botërore për shkak se nuk kryen studime dhe kriminologët botëror nuk i përfshin ato në statistikat e tyre. Gjithsesi, Shtetet e Bashkuara, Australia dhe Skocia janë vendet që kanë përqindjen më të madhe të vrasjeve me pagesë. Dhe Shqipëria, për sa i përket raportit të popullsisë, nuk mbetet larg këtyre. 5% e vrasjeve në total në Australi dhe Skoci kryen me pagesë. 8% në SBA, ku deri kohët e fundit kishte edhe faqe online ku porositeshin, por që u mbyll nga FBI. Në Shqipëri nuk ka një faqe interneti, por e sigurt që ka një treg dhe të gjithë vrasësit me pagesë vijnë nga mjerimi, nga familje teje të varfra. Kush është ndryshimi? Në Shqipëri flitet për shifra të larta edhe pse nuk janë vërtetuar kurrë. Ndërsa studimet e Institutit të Kriminologjisë në Australi, një vend tejet i zhvilluar ekonomikisht, flasin për pagesa nga 15.000 deri në $30.000 për një vrasje dhe që kryesisht ndodhin për të përfituar siguracione jete dhe jo për plasje të krimit organizuar. Të njëjtët studiues thonë se në ID ekziston shifra më e vogël e një vrasësi me pagesë, $5.000. Poshtë rrethit të oligarkëve vijnë organizatat mafioze. Organizatat mafioze kontrollohen prej oligarkëve dhe oligarkët kontrollohen prej KGB-s. Kjo është struktura e shtetit. Në rastin e Prigozhinit, shohim që kemi një kalim të shkallëve. Pra, një mafioz apo një gangster, i cili ka kryer dënimin e tij, kthehet në oligark, krijon miqësi me Putinin, futet në rrethin e tij të ngushtë, merr tendera të ndryshëm, bëhet shumë i pasur dhe fillon dhe punson tmerrsisht shumë keqbërës të tjerë që ndodhen në Përburgje. Pas disa kohësh, ai nuk e kupton më vendin e tij. Pas disa kohësh, ai kthehet kundër pushtetit. Kupton që ka një konflikt brenda elitave. Duke mos e kuptuar vendin e tij, ai kthehet në kërcënim për pushtetin e drejtpërdrejt të Putinit. Pra, para plus krimi organizuar dhan efektin e tyre. Ato u kthyen kundër pushtetit në Rusi. Në qoftë se deri dje instrument ose më sakt një pyetje që është ngritur shpesh herë, ka qenë si lindin organizatat mafioze në regjime totalitare. Ka qenë një pyetje që ka ngërthyer vëmendjen e shumë gazetarëve dhe të shumë studiuesve. Shumë prej tyre kanë rënë dakord në një pikë. Shërbimet sekrete janë ata të cilët i japin shtysën e parë. Dhe kësisoj mendohet se kanë lindur dhe organizatat e para mafioze, jo grupet e strukturuara kriminale, organizatat e para mafioze në Rusi. Me Gorbachevin, ndoshta edhe më herë, duke u eksportuar drejt perëndimit. Sot, me Prigozhinin, ne shohim një fenomen tjetër. Këto organizata mafioze nuk janë më instrumenti i shtetit për të përdorur të kontrollohet trafiku i lëndëve narkotike. Nuk janë më instrumenti i shtetit për të përdorur që të kontrollohet rrugët e zeza për punë të zeza që mund të bëhen. Këto organizata mafioze fituan autonomi. Këto organizata mafioze fituan shumë para. Këto organizata mafioze tashmë janë gjitur në halkat më të larta të pushtetit. Këto organizata mafioze tashmë janë pjesë e elitës në Kremlin. Edhe kjo lloj gjëje, pas disa kohësh, le ta themi, sipas shumë studiuesve, dha efektet e saj.
krimi organizuar u kthye kundër pushtetit në Rusi, cënoi pushtetin e Vladimir Putinit. Të njëjtën filozofi ka edhe Camorra. Të njëjtën filozofi ka edhe Ndrangheta. Kjo është mënyra. Dikush gjithmonë kujdeset për ty, kur ti je brenda. Prigozhin është shembulli i një individi që për shkak të varfërisë dhe diskriminimit bëhet një ndër më të rrezikshmit në planet. Por nuk është i vetmi. Al Capone. Capone u rrit në një familje emigrante të varfër dhe u përball me diskriminimin si italo-amerikan. Shiste gazeta në rrugë. Ju drejtua jetës së krimit duke u bërë një mafioz i shquar dhe udhëheqësi i Chicago outfit. Aktivitetet kriminale të Capones ishin të shumta. Ishte i pamëshirshëm. Pablo Escobar, udhëheqësi i kartelit Medellin, i lindur në varfëri ekstreme në një zonë rurale. Shiste portokalle, lule dhe gure varësh. Escobar u përball me mundësi të kufizuar dhe diskriminim. Ndërtoi një perandori masive droge duke trafikuar kokainë, duke u bërë një nga individët më të pasur në botë. Aktivitetet kriminale të Escobar, duke përfshirë dhunën dhe korrupsionin, sollën një kërdi në Kolumbi dhe rajonin përreth. Ekzekutoi me qindra. Jesse James. Njëri i jashtëlishëm amerikan dhe grabitës bankash gjatë shekullit të 19. U rrit në një familje ekstremisht të varfër në Missouri dhe dëshmoi vështirësitë me cilat përballej komuniteti i tij gjatë epokës së luftës civile dhe rindërtimit. James u drejtua një jetë krimi duke grabitur banka dhe trena me bandën e tij, që shpesh shiheshin si një simbol i rezistencës kundra padrejtësive. Charles Manson. Një udhëheqës famkeq kulti dhe kriminal në fund të viteve 1960, i lindur nga një nën adoleshente, kaloi pjesën më të madhe të jetës së tij të hershme brenda dhe jashtë institucioneve korrektuese. Manson u përball me një jetë varfërie dhe neglizhence. Formoi një kult të njohur si familja Manson. Veprimet e tij u nxitën nga një dëshirë për pushtet dhe një ideologji e deformuar. El Chapo, Joaquin Guzman. Një boss droge meksikan, i cili ishte udhëheqës i kartelit Sinaloa. Shpesh rrihej nga jati dhe lihej pa bukë, nuk shkoi kurrë në shkollë. I rritur në një komunitet të varfër rural në Meksik, Guzman u përball me mundësi të kufizuara dhe ju drejtua trafikut të drogës për t'i shpëtuar varfërisë. U bë një nga trafikantët më të fuqishëm dhe më të rrezikshëm të drogës në botë, duke orkestruar dhunën dhe korrupsionin. I pamëshirshëm. Toto Rina, bosi i bosve. Krimi i parë ishte vjedhja e deleve. Rina dhe familja e tij për t'i shpëtuar varfërisë gjenin armë të vjetra të luftës së dytë botërore dhe i shisnin metalet për t'u ushqyer. Teksa shkatronin një bombë të vjetër, jati dhe i vllai humbën jetën. Rina konsiderohet më gjakatari në historinë e krimit në botë. Që pas vitit 1929, një nga politikat më të mira dhe më të rëndësishme që bëri Keynes, një ndër ekonomistët më të famshëm botëror, ishte që shteti balanconte kapitalin, kapitali balancoi me anë të sindikatave, sindikatat mbronin të drejtën e punëtorve, e drejta e tyre nuk shtypej prej kapitalit të madh dhe shteti luante rolin e interlokutorit. Kjo tregon një lloj ashensori, ashensorin social, le ta themi. Lind në një familje të varfër, secili mund ta ketë një fat të keq të atill, le ta themi, por me punë ti ngjitesh dhe shkon bëhesh shtresë mesme. Më pas mund të shkosh dhe të bëhesh shtresë pasur, pra meritokracia. Siç duket, Rusia është një rast tjetër. Nuk ka ashensor social. Duhet i bësh të gjitha për të shkuar në majat më të larta të pushtetit. Duhet i bësh të gjitha që të bësh para. Dhe ajo çka është më e rëndësishme, tregon një tranzicion në vlerash të këtyre shoqërive. Tregon që morali shkon me më të fortin. Morali nuk duhet që thjesht të shkojë me më të fortin. Morali duhet të jetë me të drejtën. Dhe në çastin kur e drejta bjerret, në çastin kur e vërteta bjerret, atëherë filozofikisht ne do të shohim
që gjithnjë, ata të cilët janë, le të themi, personazhe me guxim kriminal, ata të cilët janë personazhe që mund bëjnë gjëra që të tjerëve as nuk ju shkon në mendje, ata do të fitojnë vëmendjen e pushtetarëve të cilët kanë arritur aty pikrisht duke bërë të njëjtat gjëra. Dhe sistemi ngërthehet në një lloj qertulli dhe në një lloj rrethi vicioz, sa që rënohet në nën vete. Too big to fail është një teori ekonomike e cila përshkruan situatën ku një korporat është aq e madhe dhe e ndërlidhur me bizneset e tjera, sa që falimentimi i saj mund të vërë në rrezik të gjithë sistemin ekonomik, dhe oligarkët janë të tillë. Miliarderët rusë quhen oligark. Ata erdhën prej asgjë dhe një ditë të bukur u gjendën në maj. Prigozhin është një ndër rastet tipike, që aktualisht shkatroi gjithë imazhin e Putinit. Në fakt, tabloja është e paimagjinueshme. Një shitës o dogësh i dal nga burgu, që një ditë të bukur rrezikon të rrëzojë atë që pjesa më e madhe e globit bashk nuk e ka rrëzuar dot nga drejtimi i vendit. Sepse Prigozhin nuk ka si biznes vetëm ushqimin, ka mjerimin dhe burgun. Si rrezikohet stabiliteti një shteti? Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shpreha too big to fail u përdor për bankat e mëdha, të cilat në vitin 2008 e detyruan qeverinë amerikane të dispurzonte 250 miliard dollarë të saj për t'i shpëtuar. A rrezikon Shqipëria një gjë të tillë? A ka një too big to fail? Ekspertat vendas të ekonomisë ndajnë mendimin se shumica i quan oligark, të tjerë si përmarrës, që kanë ditur të shfrytëzojnë mundësi. Por pavarësisht se si i quan, një gjë është e sigurt. Janë bërë shumë të mëdhenj për të rënë dhe marrin vendime që nuk prekin më vetëm bizneset e tyre, por të gjithë shqiptarët. Ekspertët e kriminalistikës mendojnë se krimi i organizuar nuk mund të krijojë destabilitet në vend, sepse në Shqipëri, në çdo rast që ka tentuar ta bëjë me një formë direkte apo indirekte, ka përfunduar keqësi. Poshtë rrjetit të KGB-s vijnë oligarkët. Oligarkët kanë pushtetin ekonomik. Oligarkët, sipas studiuesve të ndryshëm perëndimor, por edhe rus të cilët janë arratisur dhe kanë shkuar drejt perëndimit, kanë thjesht diçka në mendje. Çfarë ka shefi qejf? Kjo është pyetja që oligarkët i bëjnë vetes çdo mëngjes. Dhe ata do t'i dhurojnë në një tavë gjërat të cilat shefi ka dëshirë. Revolucion, grusht shteti diku, të çojmë pasuri dhe të çojmë gjërat ndryshme në Kremlin, do të çojmë në Kremlin dhurata të ndryshme për Putinin. Marga Leoti, për shembull, është një nga studiuesit më të mirë britanik, ka jetuar për vite të tëra dhe thotë, marrim rastin e Malit Zi që kishim këtu afër. Sipas tij, grushti i shtetit i dështuar në Mal të Zi ishte thjesht një dhuratë që njëri prej mini oligarkëve kërkonte që t'ia bënte Kremlinit. Pra ai po çonte dhuratën e tij për të marrë postin e radhës. Kësisoj, oligarku do të merrte përfitimet e veta. Kremlini dinte ta bënte një gjë të tillë. Vlezrit Rostov, po t'i shohim me kujdes, të cilët janë shpallur në ngrata nga amerikanët, lavdrohen te i mase në Rusi. Kanë marrë tendera pa fund për të ndërtuar Krimen, kanë marrë tendera pa fund për të ndërtuar Ura. Pra ajo çka për perëndimorët është e keqe, për Putinin është e mirë. Në qoftë se për perëndimorët ti je non grata, për Putinin ti je një burr i mirë, sepse për Putinin ka vetëm një gjë rëndësi: sa besnik je ndaj tij. Krimi organizuar e blen. Biznesi mund ta blej. Pikërisht. Atëre kur i duhet të jetë i lirë. Politika ka filluar të blej pak, sepse në momentin që përfundon në burg, bën sikur të arron. Natën e mirë dhe pa çifat.